Dear brothers and sisters, it is so good to be with you again. Vëllezër dhe motra në Krishti, është shumë e bukur të jemi bashkë me ju prapë. Today is a very special day in the history of Albania, and it's a joy, and I thank God to be with you on this special feast. Sot është një ditë shumë e veçantë në historinë e Shqipërisë dhe falenderoj Zotin që e kam mundësi të jemi bashkë me ju sot në këtë fest. And I give thanks to our Archbishop who gives me the opportunity to speak to you today. Dhe falenderoj kryepiskopin ton Anastasi për bekimin që ka më dhënë të flisni me ju sot. And my son, Father Stefanos, who's going to try and translate. Edhe atë Stefani që të përpiqet të përkthej për mua sot. In honor of today's national holiday, I'm going to speak about freedom this morning. Në nder nga këtë fest nacional që festojmë sot, duhet të flisni për liri sot. But not just one type of freedom, we will speak of three different freedoms. Po jo vetëm një lloj liri, duhet të ju flisni për tre lloj liri. So I'm going to begin with the freedom of becoming an autonomous nation that is celebrated today. Duhet të filloj së pari me kjo liri që kemi fituar kur Shqipëria bëre një shtet e pavarur. As we remember the independence in 1912 after 500 years of occupation by the Ottomans. Si ne kujtojmë deklaratat në 1912 pas 500 vit e pushtimit osman. You know, in the history of Albania, it has been very difficult. There have been many occupations. E dini që brenda historinë e Shqipërisë ka pasur shumë vështetësitë dhe shumë pushtimet. But just as there have been many occupations, there have been many examples of heroic resistance. Por gjithashtu, si ka pasur shumë pushtimet, ka pasur edhe shumë shembullet e rezistencë heroike. So many people have given their lives so that we have freedom today. Sa shumë njerëz ka dhënë jetën e tyre që ne sot mund të kemi liri. Not only the sacrifices that led up to the declaration in 1912, but before and even in our modern history have many sacrificed for freedom in Albania. Jo vetëm sakrificat që ishte bërë përpara deklaratës në 1912, por ishte edhe shumë tjetër sakrificat heroik që njerëz kanë bërë përpara këta. It is through the suffering of so many that Albania today stands as a country with dignity and celebrates and lives as a free nation. Është nga vuajtja e shumë njerëz që ka rrezikuar dhe ka dhënë jetën e tyre që Shqipëri sot e ri si një shtet me dignitet që celebron edhe jeton si një shtet e lirë. So today we give thanks to all of those heroes, the known and the unknown, that we have the freedom today. So sot ne falenderojmë të gjithët e herorit, ata që janë njohur dhe ata që janë pa njohur, që ka dhënë jetën e tyre, edhe që ne sot mund të falenderojmë Zotin për lirinë që kemi. And we remember LIRIA nuk është I lirë. Edhe kujtojmë, liria nuk është e lirë. But there are many freedoms that come with sacrifice. Being in church and able to celebrate the liturgy today together is one of them. Janë shumë lloj liria që vjen me sakrifisë. Që ne mund të jemi këtu bashkë në kishë sot të celebrojmë me shunor me njëri tjetërin është një nga këto liriat. Our Christian faith is colored by the blood of the martyrs. Feja jonë të krishterë është themeluar dhe ngjyrosur me zhakun e martirëve. From the very first century, so many have suffered, been tortured, and given their lives so that we have the faith that we celebrate this day. Nga shekullit e parë, atë shumë njerëz e ka pasur vështetësinë, ishte torturuar, ishte martirizuar, që ne sot mund të njohim dhe jetojmë të vërtetën e fejas që kemi sot. And you know the stories, and even some of you are among those who held on to the faith even in times of persecution here in this country.
Edhe ju e dini shumë mirë historinë e njerëzit që ka bajtër feja gjatë persekutimet. From the secret baptisms to the hiding of icons in your homes, to the dyeing of eggs and proclaiming in your homes Krishti Ngjallja, with some going to prison, being tortured, and having families persecuted. Nga pagzimet që ishte bërë fshehurëzi, ka njerëz që kanë mbajtur ikonat në shtëpinë e tyre. Ka ata njerëz që ka luajtur vezë të kuq për pashkas duke proklamuar Krishti u ngjall, me disa nga ata duke shkuar tek burg e torturuar, familjen e tyre e përsekutuar. The light of Christ and our faith could not be extinguished. E kemi parë që drita e Krishtit nuk mund të shuhi. I remember in 1992, the first time I went to the Annunciation parish in Tirana. E mbajmon në 1992, herën e parë që vajti në kisha e ungjallëzimit në rruga Kavajas. In the dome was an icon of Christ, Në kupola e kisha një ikonën e Krishtit, but it was faded and people had come and chipped away at the eyes. për ishte e zbehur dhe sut e Krishti ishte e grevishur. But as hard as people tried, the image of Christ was still there. It could not be erased. Për atë që fort ka përpiqur njerëz të bënë gjëra të tillë, nuk kushte mundësi të fshin imazhin e Krishtit. And so it was with the image of Christ in us. It could not be erased. Edhe gjithashtu ishte edhe brenda zemrave tona. Atë shumë që ka përpiqur të fshihet nga zemrat tona, nuk kishte mundësi të bëhet. The heroic actions of the people of Albania bring encouragement to us today. Këto veprat herorik e njerëzit në Shqipëri japin kurajim tek ne sot. And they shine as a testimony not only here in this country, but the actions from Albania are a testimony around the world. Edhe këta veprime njerëzve në Shqipëri shkëlqejnë, jo vetëm këtu në Shqipëri, por përreth botën. Albania is a country of heroic resistance Shqipëri është një shtet që e kemi një rezistencë herorik. and stands with pride and dignity with a country which celebrates the freedom of religion. Edhe Shqipëri pori me krenari dhe dignitet dhe celebron liri fetar që kemi sot. So today we can remember this as well, Edhe sot ne mund të kujtojmë edhe kjo, but having in mind LIRIA nuk është i lirë. për gjithmonë duke mbajmon që liria nuk është e lirë. There is one last freedom that I want to speak about, Është një lidhje e fund që duhet të ju flisni për. and that is the ultimate freedom that is given by our Lord Jesus Christ. Edhe kjo është liria e përsosur që është dhënë pa Jesu Krishti. And that freedom too did not come easily, Edhe gjithashtu kjo liri nuk e kanë ardhur e lehtë, because freedom is not free. sepse liria nuk është i lirë. Our Lord gave his life so that we could be free. Zotin ton e ka dhenë jetën e tij që ne mund të jemi lirë. Jesus said, "If you abide in my word, you will know the truth, and the truth will make you free." Krishti ka thënë, nëse qëndroni në fjalën tim, do të jeni më të vërtet të shepullit e mi, do të njihni të vërtetën dhe e vërteta do t'ju bëjë të lirë. But then you ask, how am I not free? Por ju më të pyes, a nuk jam lirë unë? My country is free. Shtetin tim është lirë? I have religious freedom. E kam liri fetar? What does he mean? I will make you free. Çfarë po thot Krishti ku thot, unë do të mbej ju të lira? There is another slavery that we become subject to, and it is only through Christ that we overcome this. Është një tjetër lloj shkllëveri që ne jemi pushtuar nga, edhe vetëm me Krishti ne mund të përballojmë me këtë shkllëveri. The Lord said, go ahead and read it. Zoti ka thënë, me të vërtet po ju them se kushdo që mëkaton është shkllav i mëkatit. When we sin, we become a slave to the sin that we commit. Kur ne mëkatojmë, e bëjmë shkllav tek mëkati që ne bëjmë. You know, we can become addicted to alcohol and it can ruin our lives. Ne mund të jemi i varur tek alkooli edhe mund të shkatëron tërë jetën tonë. And so we become a slave to the alcohol. Edhe bëjmë shkllav tek alkooli. We can become addicted to pornography and not overcome the hold on us.
Ne jemi mund të bën e varë tek pornografia edhe nuk mund të prishim ata që u kap ka neve. Others become addicted to lies and deception, and they are trapped. Disa janë e varë nga gënjeshtrat edhe decepcionet, edhe kjo ka kapër ata. There are so many sins that can grab our lives and control us. Janë atë shumë mëkatet që mund të kap neve edhe bën kontroll mbi jetën tona. But the good news is that through Jesus Christ, we can be set free from this. Për me gjithë këta, lajmin e mirë është ka anën e Jezu Krishti, ne mund të jemi bërë e lirë nga të gjithë këta gjërat. How do we do that? Si e bëjmë kjo? The answer is in the words of the Lord again. Përgjigje prap u gjejmë në fjalën e Krishtit. Jesus said, "If you follow my commandments, you will abide in me and I in you." Read the whole thing. Krishti ka thënë, po të zbatoni udhërimit e mia, do të qëndroni në dashurinë tim. Këto ju e thash që gëzimi im do të jetë në ju, dhe gëzimin juaj të jetë e plot. This is what Jesus wants for us. He has given us life so that we can have this ultimate freedom. Kjo e çfarë Krishti e doni për secilin nga neve. Ai ka dhënë jetën e tyre që secili prej nesh mund të jetojmë brenda këtë liri. So is there anyone here who is fighting being a slave of some sin? A është dikush këtu që po lëfton me mëkatit edhe shkleveri që u jep mëkatet? Is anyone fighting from the hold of alcohol or pornography or any other sins that might be grabbing us? A lufton dikush kundër ata veprat e alkohol, kundër ata pornografia, kundër çdo lloj mëkati që mund të kemi në këtë botë? Come to the Lord and receive the free gift that He has for us. Eja tek Zoti dhe merrni dhuratë e lirë që ai ka të ofron për secilin nga neve. It's a gift that is free to us, but it came with a price. Kjo dhurata është e lirë për neve, por ishte fituar me një çmim shumë të rëndë. Because freedom is not free, Sepse liria nuk është e lirë. but the free gift of God. To seek the Lord of truth, and the truth will set us free. Për ne kemi kjo dhurat e falas, që është dhënë nga Zoti, që ne mund të kërkojmë Zoti të vërtetës, që të vërtetës do t'ju bën të lira. So on this day where we proclaim freedom in Albania, So në këtë ditë që ne proklamojmë liria këtu në Shqipëri, let us rejoice le të ngazëlohemi and thank all those who have sacrificed that we can have the freedoms we have today. dhe falenderojmë të gjithë ata që ka dhënë sakrifisë që ne mund të kemi liri sot. The freedom of our country, E liria e Shqipërisë, the freedom of our faith, liria e fesë tonë, and the ultimate freedom that is given to us by Jesus Christ. edhe liria e pësosur që është dhënë tek secili nga neve nga Jezu Krishti. Amen.